Data 2 prill është një datë që përkujtohet çdo vit në qytetin e Shkodrës për 4 djemtë e rënë dëshmorë në vitin 1991. Në ceremoninë përkujtimore në kuadër të kësaj dite, në Shkodër prezenti ishin familjarë të viktimave, përfaqësues të ndryshëm të Partisë Demokratike Shkodër e njëkohësisht edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Përveç vendosjes së kurorave me lule në sheshin që mban emrin 2 prilli, familjarët e djemve të rënë dëshmorë shprehen akoma të zhgënjur nga mosbardhja e këtij krimi që u mori jetën 4 djemve shkodran e ku kanë mbetur të plagosur edhe shumë të tjerë. Të ngjarën e prillit gjithkohë mund ta dim se si ka ndodhur në qytetin e Shkodrës. Ja, Shkodra ditë ka këta përjetu një të merë. Merë, asë duft të ditë përnore nuk ka përjetu që ka hanë nga më zërë që në Shkodra. Asë nuk ka zbardë, asë nuk ka shmarë parasysh, asë nuk flitet në jetë. Këj minisi sa herë që i bërë përmenë vetëm i zëtë një anorin, këtë Shkodrës nuk i përmenë po. Ndërkohë, Krye Demokrati Basha në fjallën e tij tha se me të njëjtin çmim sakrifice si me 2 prill 1991, ku mbeten të vrarë 4 student, do të protestohet edhe sot kundër qeverisë aktuale. I bëri thirrje shkodranëve dhe shqiptarëve që të ngrihen në protestë kundër qeverisë, pa pyetur për çmimin e sakrificës, një ecje në 2 prill 1991. E gjithë Shqipëria po bëhet gati edhe një herë nën shembullin dhe leadershipin e Shkodrës ta përzej regjimin e hajnit që po na turpron për ditë, po na largon nga Europa e po na degdis në shembuj që asnjëherë nuk kanë qenë shembuj për shqiptarët. Monstra që shkaktoi 4 dëshmorët e 2 prillit dhe qindra qytetarë plagosur nuk ka vdekur. Ajo po përpolitet si bishe plagosur, prandaj ne jemi sot thirrur sërish nga historia. Shkodra është thirrur nga historia. Shqipëria është e thirrur nga historia për të ngritur me sytë nga ardhmja. Dhe unë jam plot besim, këtu në këtë qytet, më shumë se kudo tjetër, se ne do të jemi në lartësinë e misionit, ne do të jemi në lartësinë e thirrjes pavdekshme, e duam Shqipërinë si gjithë Europa, e cila do të triumfoj mbi çdo tentativë për riciklimin e diktaturës, mbi monstrat e 2 prillit 1991-shit, që sot kërkojnë sërish të mbajnë me zorrë në këmbë një pushtet hajdut e racist. Por ne jemi në këmbë, Shkodra dhe Shqipëria është në këmbë, pra ndaj kjo është garancia se do të fitojmë të betejë. Do të fitojmë pa pyetur për çmimin e sakrificës, si me 2 prill 1991, edhe me 2 prill 2019, dhe çdo ditë kjo është e njëjta betejë për demokraci dhe fundi saj do tjetë fitoria kësaj betejë. Lavdi herojve 2 prillit 1991, Zoti e bekoft Shkodrën e lirisë e demokracisë, Zoti e bekoft Shqipërinë. Për liderin demokrat nuk është bërë sa duhet për të vënë drejtësinë e merituar për 4 dëshmorët e rënë në masakrën e fundit të komunizmit, ku mbetën të vrarë Arben Broci, Bujar Bishanaku, Nazmi Kryeziu, Besnik Ceka, të gjithë student të moshës, 21 dhe 22 vjeçare.